Nga në qëta që kom thonë me 19 dhjetor e premte në ora 18. Ish banora e Big Brotherit, nëse ju kujtohet, ka qenë banora e Big Brotherit e thjesht Armela, do t'jetë një prej banoreve, por këtu ju lutna vëmendje, se pastaj vini e mi bëni 150 pyetje. Do t'jetë banore, por jo nesër. Pra, do të hy në Jo Big nesër, Brother shumë, VIP Albania, por jo nesër. Do të hy, mos mi thonë të martën, se tani me bo mos me dalë, unë e di që të martën. Pra, me 19 dhjetore premte në ora 18, ma shumë se 24 orë pa fillu Big Brother VIP Albania 5, ju kum tregu që të martën sot do të futet Armela. Jo të shtunën, jo ditën e prajmit, jo një ditë mas prajmit, por një ditë para prajmit dhe ma shumë se 24 orë, se në ora 18, ju kum tregu se çka ndodh me 23 dhjetor.